Drejt për së drejti pa humbur kohë, shkojmë në një tjetër lidhje live me kolegun Sokol Dema. Një operacioni policistë të shtetit ka vendosur në pranga 5 persona dhe janë sekuestruar edhe armë zjarri. Më shumë detaje për trafikimin e armëve të zjarrit, ne kemi kolegun ton Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, cilat janë informacionet e fundit që vinë nga ana e policisë pas këti operacioni dhe çfarë janë sekuestruar dhe cilët janë personat e arrestuar, çfarë moshë? Po lërtin për shëndetje, në fakt janë 5 personat të cilët kanë përfunduar në prangat e policisë dhe sigurisht një numër i konsiderueshëm armësh, 9 në total të cilat janë tashmë në duart të agjentëve të policisë dhe më konkretisht të seksionet për trafiqet e paligjshme të policisë të Tiranës. 5 personat të cilët tashmë janë të arrestuar, janë prangë me origjinë nga Shkodra dhe po sillnin në Tiranë armët të lojeve automatik dhe pushk për t'i shfitur në grupet e tjera kriminale në kryeqytet. Bëhet fjalë për 5 persona, pra emrat e të cilëve janë Sabian Hasaj, Redin Nika, Denis Hasaj, Denisa Halilaj dhe Mirjan Hasaj, të cilët kanë përfunduar në prangat e policisë. Njëra prej tyre bëjnë burimet pranë trafiqeve të paligjshme në policinë e Tiranës. Denisa Halilaj rezulton të jetë punonjëse e policisë së Burgjeve, cila ka rënë pra në prangat të policisë. Me sa duket, seksioni për trafiqet e paligjshme në policinë e Tiranës ka patur informacion të detajuar pra se grupi kriminal do të sillte në Tiranë armët me pretendimin për të shqitur dhe ka organizuar operacionin në fjalë, ku është ndërhyrë pra në afërsitë të zonës së Rinasit, ku sigurisht në bazë të informacioneve kanë qënë 2 automjete në të cilat kanë ustuar pra të 5 persona. Më konkretisht, kishin edhe rolet të ndara, pra në mënyrë të detajuar këta persona. Në automjetin e parë, që ishin 2 persona, me sa duket të ka patur rol kryesor për ruajtjen dhe vigjilencën e patrullave të policisë për të mos në një farforme për të mos ndërhyrë apo për të evituar çfarë do lloj rreziku, dhe në automjetin e dytë ishin 3 persona të tjerë, në të cilin edhe ndodheshin armët pra të cilat u sekuestruan më vonë në bagazhin e automjetit. Arrestimi i tyre është bërë në flagrancë nga ana e sektorit të trafiqeve në policinë e Tiranës dhe tashmë sigurisht pritet që të ketë në një farë forme një hetim të plotë se kush janë pra personat në kryeqytet dhe grupet kriminale në të cilat do të shiteshin këto armë. Përveç armëve në fjalë, tashmë janë sekuestruara edhe municion luftarak dhe po ashtu edhe 2 automjetet e personave në fjalë, por sigurisht edhe aparat celular të cilët do të ndihmojnë pra hetuesit e trafiqeve për të bërë të mundur dokumentimin e plot të veprimtarisë së tyre kriminale, e cila sigurisht ka qenë e survejuar për disa kohësh nga ana e policisë dhe që patjetër në vijim pritet të ketë edhe të reja të tjera të grupit kriminal, por edhe personave të tjerë të lidhur në mënyrë të drejtpërdrejtë pra në trafikimin e këtyre armëve. Sigurisht, dyshimet e para të policisë dhe të agjentëve të trafiqeve të policisë së Tiranës janë se armët në fjalë do të përdoreshin për ngjarje të rënda kriminale në të ardhmen dhe sigurisht në fokus të tyre do të jetë edhe dërgimi pranë laboratorit të policisë shkencore për të patur një rezultat të plotë të ekspertizës së tyre për të parë nëse janë përdorur apo jo në ngjarje të tjera kriminale që sigurisht do të bënin jo pak interes për policinë për zbardhjen e tyre, sidomos në zonën e Veriut, aty ku mendohet dhe dyshohet se janë marrë pra armët në fjalë për të sjellë në drejtim të kryeqytetit për të përdorur mbi dyshimet për ngjarje të tjera kriminale. Faleminderit Sokol Dema, do të jemi sërish me ju në tjera lidhje të drejtpërdrejta në minutat në vim nëse do të ketë të tjera zhvillime. Shkojmë në Lushnjë.